Një ditë më parë, kryetari i Partisë Demokratike Durrës, Ferdinand Xhaferaj, ka zhvilluar një takim me banorët e një pallati të dëmtuar nga tërmeti në plazh, të cilët u shprehën se 14 muaj pas tërmetit shkatërimtar nuk dinë nëse godina është e banueshme. Në lidhje me këtë denoncim ka reaguar Bashkia e Qytetit Bregdetar, duke cilësuar si shpifje deklaratën e kryedemokratit dursak. Është shumë e shumtuar që Xhaferaj dhe opozita në Durrës shfrytëzojnë fatkeqësinë e tërmetit për të bërë politikë. Kreu i Partisë Demokratike Durrës, i cili është bërë vetë për të qarë hallin, mendon se me këtë lloj deklaratash publike do të kam një vend të sigurt në listën e deputetëve të partisë, por për fatin e tij të keq, jo vend të sigurt, por as në numrat e fundëm të kësaj liste Xhaferaj nuk do të jetë, sepse ai as partisë së tij nuk i hyn më në punë. Shkruhet në reagimin e autoritetit vendor duke vijuar. Bashkia e Durrësit kërkon të sqarojë opinionin publik se kjo është një tjetër shpifje me zë dhe figurë Xhaferaj, duke saktësuar se pikërisht në pallatin ku ka dalë në deklaratë kreu i Partisë Demokratike Durrës ka 10 ditë që po punohet me intensitet për rikonstruksionin e tij. Ky pallat është klasifikuar DS3 nga 5 inxhinierë dhe arkitekt, një pjesë të cilëve janë nga FSHJ dhe pjesa tjetër nga Bashkia e Durrësit. Në bazë të këtij klasifikimi, banorët kanë përfituar grantin e rikonstruksionit, ndërkohë që të gjitha dëmet e tjera të pallatit, në ambientet e përbashkëta të brendshme dhe të jashtme, po kryhen nga firma e cila po punon në këtë pallat për 10 ditësh. Pra, ka qenë duke punuar edhe ditën kur Xhaferaj ka bërë deklaratën se aty nuk po ndodh asgjë. Madje kaq fake është lajmi se ai është kujdesur të jap vetëm një plan filmimi nga një muri i pambaruar, sepse nëse do të kishte filmuar pallatin nga jashtë, do të dukeshin të gjitha skelet e ngritura dhe punëtorët duke punuar. Përveç aksit të konstatimit, ne vëmë në dispozicion të opinionit publik edhe fotot nga ky pallat të fotografuara pikërisht ditën që Xhaferaj ka shpërndarë deklaratën. Duket se Xhaferaj ka shumë të vështirë apo gati të pamundur të gjejë një pallat me shkallë dëmi nga DS1 deri në DS3, ku me të vërtetë nuk ka nisur puna. Por ai nuk ka hallin e banorëve që do të rikthehen shumë shpejt në shtëpitë e tyre, por hallin personal, hall liste. Xhaferaj i tregon të gjithëve që alternativa e PD-s është pikërisht ajo e Baltës dhe shpifjeve pa limit, që kreu i Partisë Demokratike Dursake i përdor gjithmonë dhe për çdo gjë, ndërsa Bashkia e Durrësit vjen punën me ritëm të lartë në shërbim të qytetit dhe qytetarëve, me prioritetin absolut për të rikthyer sa më shpejt në banesat e tyre të gjithë qytetarët e Durrësit të dëmtuar nga tërmeti në mënyrë që qyteti të rikthehet normalitetit. Procesi i rindërtimit po vijon intensivisht dhe shumë shpejt do të fillojë puna në terren edhe për pallatet e klasifikuar DS4, përfundon reagimi i Bashkisë Durrës.